e vërteta është e lirë gjithë. Unë nuk jam çfarë si mi gjetë. Po misioni çim. Misioni çim ai jetë. Ta kaj policia malë që unë jam malësor. Je banor i Shninit? Mos e bani intervistesh, unë jam banor i Shninit. Po. Edhe nga jeti? Nga Lezhë. Që do të zbatu, ligjet e shtetit do të zbatu, se shteti ka rregullat. Shoqërinë e zorë. Sa orë, sa orë shiu diellin? Ha? Sa kohë shiu diellin? Tash më dona s'ka pa. Erdhi kë shoqim, tha mos dal. A keni frikë? Nuk kam frikë, po kam frikë. Shiko, rregullat do të zbatu. Shiko. Po? Jo, frikë s'kam kur kanë, se më ka falë Zotë lirë, por ama jeta është e ndërtuar me ligje, me rregulla. Këto dhe të hapë. Ju ka marrë madhi për plazhin? Jo, mua kam shpini të marrë. Deli zë ditë? Ja, unë dalë kur ka rregullë, ka para dy ditë që më kanë marrë intervistë. Ata tiranë, si në ullë i me qënë. A është nevojshme? A? A është nevojshme djeli? Pa, nevojshme djeli, është e një. Ti e tonë bre, këtë t'i ka trejtë, bësh plash, bërë zotë, insumësion, unë me familjen jam. Unë me grunësim shpi, si më randë një lojtë jam, moja. Që më du të prejshtu i mës dite? Që i dalë, që poqë. E ne masana jo visë, visë. Po. Ej, pas dhe pas të vetë, qitim dhe atorinat, kruje, punoje, qita. Erdi, e ti që ka po pëndoj bashkis dhe? Erdhi mi bloku lek bashkis Lezhës, ku ato i banë rekurs qukatës lartë, dhe qukatë e lartë da urdhën 5 dollini për momentin, dersa ta shqyrtajnë. A dalin a i ke pa, dalin të lëviz? Qërë e këtu lëviz, në mes në hati këtu lëviz, rrugëve. A e në rëzik ato për ju? Por, normalisht ato e din ato që i kanë pru. Se për ne në rëzik duhet jetë, për e din ato që i kanë sjetë. Këmë goja.